Okej, kthehemi në studio, diskutojmë, do të zhvillojmë një intervistë me futbollistin e kombëtarit shqiptar dhe porret e spanjolit Keydi Barre, i cili ka pasur paraqitje vërtet signifikative në këtë sezon në ligën e dytë në Spanjë. Keydi, përshëndetje. Përshëndetje. Ishte protagonist në fundjavën fitoren 2-1 me Leganes dhe asist në golin e dytë. Ke pasur paraqitje të mira, je kënaqur me atë që ke dhënë në fushën e blerë gjatë këtij edicioni? Me thënë drejtën jam shumë i kënaqur pasi jo vetëm unë, por gjithë skuadra ka zhvilluar ndeshje shumë të mira dhe shpresojmë që deri në fund të sezonit bëjmë të njëjtën gjë dhe të arrijmë qëllimin tonë, që është që të shkojmë në La Liga. Keydi, fillimisht mund të alvizni pa kamerën, pra të ngrini pa kokën, sepse, okej, ngjajmë më mirë në ekran. Dua të pyesi, okej, super. Jeni plus 2 pikë nga Majorka që ndjek nga pas, keni pasur paraqitje mjaft mira, 5 fitore radhazi. Si shikon vazhdimin e garës, duke sigur presioni rritet me fundin e ndeshjeve, le ta them? Jeni 2 pikë largë Majorkës, por kjo nuk do sot asgjë, pasi në sekunda është mund të fitoj çdo ekip dhe ai ekip që është në fund të tabelës mund të marrë rezultat. Por duhet të them se të hënën kemi një ndeshje tjetër që është shumë e rëndësishme, që duhet marrim patjetër një fitore për të qenë më të sigurt për të hipur në La Liga. Duhet të pyes edhe për ekipin kombëtar, kemi pasur dy paraqitje pozitive me Andorën dhe San Marinon, por një humbje me Anglinë. 6 pikët që morëm me dy ekipe të niveli poshtë Shqipërisë, a janë garanci për një paraqitje dinjitoze dhe rezultat në dy ndeshjet e shtatorit me Poloninë dhe Hungarinë? Atëherë, duhet të them se këto ishin nëse matim forcën me San Marinon apo me Andorën, pavarësisht se kombëtarët tani janë ekipe shumë forta që vendosen shumë mirë në fush, por mbi gjitha jam i kënaqur dhe i lumtur me punën që ka bërë ekipi këto ndeshje që kemi marrë pikët, se në fundit na duhen pikët. Por duhet të them se ne masim forcën me Poloninë, me Hungarinë, që këto janë rivalion direkt. Duke parë kundërshtarët që kemi në grup, Anglinë, Poloninë apo edhe Hungarinë të një niveli të lartë, ku mund të pozicionohet Shqipëria në fund të kualifikueseve të botërorit? Nuk dua që të flas për të gjë pavarë, sepse nuk i dihet, futbolli nuk i dihet asnjëherë. Mund të japim maksimumin, do bëj maksimumin ton për të shkuar në kampionatin botëror, pavarësisht se dim shumë mirë që është shumë e vështirë, por do japim 100% ton në çdo ndeshje për të arritur qëllimin. Disa lojtarë nuk janë të kënaqur me skemën e trajnerit e Direja, po ju si ndini në fushë me modulin 3-5-2? Atëherë, s'është se nuk janë të kënaqur, se besoj se nuk janë të kënaqur lojtarë, sepse trajneri është ai që vendos dhe në qoftë se trajneri thotë një sulmuesi futet portier, do futet portier, se s'ka çfarë të bëjë gjë tjetër. Absolutisht, megjithatë nuk arrin të japin më të mirën e tyre në fush. Ky është problemi që nuk ka dhe paraqitje. Më kryesorja është që t'japi zemrën në fush edhe të luftoj për shokët dhe për t'ja arritur një rezultati sa më të mirë. Por të gjë vendos trajneri, nuk e vendos asë njeri nga ne. Shkurtimisht, keni komunikuar me trajnerin për rreshtimin në fush? Jo, absolutisht, trajneri është ai që vendos dhe ne jemi në urdhrat dhe në urdhrat e trajnerit. E qartë. Mirë, Keydi, të falenderoj që ishe pjesë e Sport Magazin dhe të uroj suksese me Espanyolin për promovimin salonet e mëdha të futbollit spanjoll. Faleminderit, gjithë mirat. Mirë, miqtë e Sport Magazin, kemi rritur në fund për sot, duke ju falenderuar për vëmendjen. Bashkë, mirë pafshim.